Versa, këra për ty, ç'është është ky kampionat? Për momentin, faza grupe për mu ka qenë një kampionat mjaft interesant, siç e cekë edhe Behari, zgjerimi i kampionatit ka sjell disa kombëtare, sidomos pej Afrikës, prej kontinentit të Afrikës, të cilat po tregojnë futboll mjaft mirë. E kemi pa, pra edhe për mu njëjtë, Kepi Gjelbert është një lloj befasie, pasi ishte në një grup tepër të vështirë, duke marrë parasysh forcën e Spanjës edhe Uruguajt dhe arriti që me kalu grupin për vendit dytë, është një arritje kogja madhe, është shteti më i vogël ndonjëherë që ka arrit me kalu fazën e grupeve në kampionatin botror, që është një arritje shumë e madhe për ta. Me ndeshjet, shumicën e ndeshjeve i kam përcjell sepse jam adhuru si në një farlloj mënyrë jam adhuru si flakt i futbollit. I kam përcjell shumicën e ndeshjeve. Kampionati ka qenë mjaft interesant, ka pas gola, ka pas befasi dhe kjo bën futbollin bukur. A është pozitive kjo pjesëmarrja me 48 ekipe zgjerimi i këtij formati apo negative për futbollin? Është pozitive sepse jep mundësi kombëtarëve ndoshta që janë pak më të vogla me shfaq edhe veten në nivele të larta, sepse kampionati botror dihet se çfarë shikueshmërie, çfarë audiencë ka, që ka plot lojtarë që ndoshta nuk e kanë rastin në ekipet të mëdha me lujt, po kur vjen kampionati botror gjithë bota mundet me pa. Ka lojtarë që dalin pa shumë në kampionatet botrore, sidomos për vendeve që nuk e kanë futbollin aq të zhvilluar. Edhe për mua është mjaft pozitive. Emanuel, ti si e ke parë këtë kampionat botror? A ka ndonjë lojtar që e kishe marrë